Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Përdorni vetëm këtë produkt dhe këmisha juaj e bardhë nuk do të vjetërohet asnjëherë. Shpesh larjen e lavatriçe nuk mjafton për të eliminuar gjurmët që derivojnë nga njollat e djersës dhe hije që mbeten larje pas larje në këmishat e bardha. Është e vështirë që këmishat e bardha të dalin nga lavatriçja me ngjyrën që kishin kur u blen, sepse janë shumë delikate dhe ndonjëherë njollat vihen re vetëm pas hekurosjes. Le të shohim së bashku se si të eliminojmë ato nga një këmishë e bardhë. Truku qëndron në aftësinë për të përdorur mjetet që kemi në shtëpi dhe duke u mbështetur vetëm tek substancat natyrale. Vendosni këmishën në ujë të ftohtë me uthull të bardhë, gjysmë gote ujë uthull për 5 litra ujë. Substancat që ndihmojnë dhe përmirësojnë larjen janë soda dhe uthulla, të cilat këshillohen edhe kur lani rrobat në lavatriçe. Këmisha duhet lënë në ujë me uthull të bardhë për disa orë dhe më pas të lahet në lavatriçe në 30 gradë. Do të shihni që hijet e verdha ose të errta nuk do të duken më. Si të hiqni njollat e zverdhjes nga këmishat e bardha? Kur këmisha ose veshja juaj e preferuar e bardhë fillon edhe të zverdhet rreth jakës ose nën sqetulla, bëni kujdes. Largimi i këtyre njollave të shëmtuara është më e lehtë se sa mendoni dhe kjo fal ndihmës së përbërësve natyral. Çfarë ju duhet? Uthull ose një filxhan sod buke, një lugë gjelle krip, një lugë gjelle me lëng të oksigjenuar që mund ta gjeni në farmaci. Shumica e njerëzve mendojnë se shenjat e djersës në bluzat e tyre shkaktohen nga djersa, por ato në fakt janë një rezultat i një reagimi midis aluminit i përdorur në deodorant dhe trupit. Për të parandaluar ndryshimin e ngjyrës, zhytini rrobat në një tas plot me uthull dhe dy gota me ujë të nxehtë për të paktën 20 minuta. Përzieni së bashku sodën e bukës, kripën dhe lëngun e oksigjenuar derisa të formohet një pastë. Hiqni këmishën nga përzierja e ujit dhe uthullës dhe shtrydheni butësisht për të hequr shumë lëng. Përhapeni këmishën në një sipërfaqe të sheshtë dhe ngadalë vendosni pastën në zonat e prekura. Të gjithë përbërësit janë materiale natyrale zbardhuese dhe do të heqin njollën. Lëreni të veproj për të paktën 20 minuta. Pastaj vendoseni këmishën që mund të lahet në lavatriçe së bashku me rrobat e tjera të bardha. Tani ju mund të hiqni xhaketën tuaj pa frikë dhe të ngrini duart me krenari, pa u ndjerë në sikletë për njollat e pakëndshme. Provoni këto tre metoda natyrale për rrobat të bardha si bora. Ja disa sekrete mamash dhe gjyshes për të pasur rrobat të bardha pa harxhuar shumë para dhe mbi të gjitha me produkte tejet natyrale. Si të eliminoni njollat e verdha të djersës? Këmisha e bardhë është një domosdoshmëri në garderobën e një gruaje, por s'mund të themi të njëjtën gjë për njollat poshtë shtetullës si pasojë djersitjes apo deodorantëve toksik. Në vend që të torturoheni me zbardhues që kanë veprim agresiv apo larës të shtrenjtë, provoni këtë metodë natyrale: detergjent, limon, krip dhe ujë. Ajo çfarë duhet të bëni është që mjafton ta zhysni në këtë përzierje rrobën tuaj të preferuar dhe ta lani me dorë pas 30 minutash. Kjo teknik është e këshillueshme edhe për njollat e kremit pudër në jakë ose rreth qafës. Si të eliminoni njollat e frutave dhe perimeve me ngjyra të forta?
panxhari, hurma, poshega, janë disa prej frutave më të shëndetshme që duhet i shtoni patjetër në regjimin tuaj ushqimor. Mirë po, nëse nuk dini t'i prisni apo gatuani me kujdes, rrezikoni të bëheni pis nga koka deri tek këmbët. Mos u shqetësoni, kemi zgjidhje edhe për këtë problem. Hidhni një lugë gjelle sot buke direkt në rrobën e një llosur. Prisni një limon në gjysmë dhe fërkojni me të pjesën e ndotur. Lëreni për 15 minuta. Më pas, lani si zakonisht me ujë të ngrohtë. Mund të bëni dhe një past me sot buke dhe lëng limoni dhe të aplikoni në pjesën e një llosur. Si të eliminoni njollat nga veshjet e mëndafshit. Përzini 2 lugë gjelle me detergjent të rrobash të zakonshëm, me një filxhan çaj peroksid hidrogjeni dhe hidheni në një legen me ujë të ngrohtë. Njomni me të rrobat apo të brëndshmet e mëndafshta dhe lëreni për 30 minuta. Për të ruajtur cilësinë e rrobave është domosdoshme që të përdorni një detergjent të mirë. Kjo teknikë është perfekte për larjen e rrobave delikate, pa pasur nevojë që t'i fërkoni dhe t'ju hiqet ngjyra. Këto janë mënyrat më të mira për të hequr hijen e verdhë nga rrobat e bardha. Ne të gjithë kemi rroba të bardha në dollapin ton që kemi blerë për takime të rëndësishme ose për gjatë ditëve të verës. Por me kalimin e kohës, ata kanë krijuar një nuancë pak të verdhë. Nëse nuk kemi të qartë për mënyrën se si t'i bëni përsëri të bardha, mund t'ju ndihmojmë. Pasti të keni larë rroba tuaja, varini ato jashtë dhe lëreni diellin të bëjë tharjen e duhur. Rrezet e diellit do të zbardhin veshjet tuaja pa erë dhe shpejt. Kjo ndodh sepse rrezet ultravjollcë të diellit thyen lidhjet kimike të njollave, duke shkaktuar që ngjyra e njollave të zhduket. Ky është i njëjti veprim që agjentët kimik zbardhues kryejnë. Lëngu i limonit është një zbardhues i shkëlqyeshëm që mund t'u jap rrobave tuaja të bardha, në qoftë se nuk e keni përdorur një agjent kimik zbardhues. Përzini gjysmën në një filxhani, lëng limoni në një shishe me ujë të nxehtë. Përzini mirë dhe lëreni rrobat tuaja në të për një orë ose edhe brenda natës. Hiqeni rrobat nga përzierja dhe derdheni pjesën tjetër të lëngut në makinën tuaj të larjes dhe më pas vazhdoni larjen si normalisht. Lëngu limonit gjithashtu mund të përdoret për të hequr njollat e ndryshkut nga veshja juaj. Aplikoni lëng limoni mbi njollën e ndryshkut dhe fërkojni mbi njollë për rreth 30 minuta. Uthulla duhet të jetë shoqja më e mirë e rrobave tuaja. Nga zbardhja rrobave dhe heqja e njollave të ashpra, për heqjen e aromës, uthulla mund të bëjë të gjitha këto gjëra dhe shumë më tepër. Për të zbardhur rrobat tuaja të bardha, bëni një përzierje me 1/4 filxhan lëng limoni, me 1/2 filxhan uthull të distiluar të bardhë. Përdorini këtë zgjidhje si një alternativë për zbardhjen. Aspirin. Merni një enë me ujë dhe shtoni 6 kokra aspirin të grimcuara në të dhe pastaj zhysni rrobat në përzierje për rreth gjysmë ore. Pas kësaj lani rrobat me detergjentin tuaj të zakonshëm dhe ato do të jenë pa asnjë njollë. Uthull dhe limon. Një përzierje më efikase, më madhështore për pastrimin e rrobave. Ju duhet vetëm të shtoni një lugë gjelle uthull dhe një lugë gjelle lëng limoni të pastruesi juaj i zakonshëm dhe pastaj të lani rrobat. Kjo përzierje është shumë efikase në largimin e njollave, edhe pse ajo ka një erë të fortë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!